Sezoni turistik kanë zidur drejtorin e përgjishme detare, të leshoj dy duzimet një pas njëshme në muajt maj dhe qërëshorë për të reguluar dhe lecuar lundrimin turistik në detet e drejatikë dhe jonë. Në këtë mjërë kuadri ligjorë bënë qarsisht arsisht dhe dëllimin në përmjetë mjetëve detare të rëgëtimit dhe atyre të pasajerve, ndërko që i vendos këto mjetëve detare në kushë të barabar të paraligjit përvarsisht nëse janë shqiptare apo të huaja. Si pas këtyre dy uzimeve, turistike, njëftojnë autoritetet vetëm njëherë në portin e hyris dhe po ashtu në portin e fundit, ku largohen nga ujra tona. Për në e tyre gjatë një periudhë një mujore, ata mjaftohen vetëm njëfti me radio të kapitenerisë e portit përkatës. Nga anë tjetër, anije turistike për pasajer, marën lejët e njësës njëherë një avë nga kapitenrija e portit përkatës po ashtu në të dy këto udhëzime rregullohen qartë dhe procedurat e zbatimit të ligjit e të luftës kundër veprave të ndryshme penale. Në këtë mënyrë nuk përjashtohet as pak mundësia e kontrollëve nga ana policisë kufitare, e cila vepron e pavarur nga drejtoria e përgjithshme detare. Veçanërisht dy muaj të fundit në zonën detare të gjithë të Durrësit janë shtuar shumë edhe lundrimet e jetave turistike. Në mungesë të rregullave të veçanta për këto mjete të lundrimit, autoritetet shpesh zbatonin kuadrin ligjor që aplikohet për anijet e pasagjerëve apo edhe të mallrave. Kjo gjë u krijon të vështirësi jateve, të cilat qëndrojnë për pakon në ujëra dhe duhen të kenë lirinë e duhur për të lundruar dhe ndaluar kudo.